Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Pasi ta dëgjoni këtë lajm, nuk do t'i ndani ullinjt nga tavolina juaj. Ullinjt janë fruta të vegjël të cilat rriten në pemën e ullirit. Ato i përkasin një grupi frutash të quajtur drupes, ose fruta me bërthamb dhe lidhe me mango, qershi, pjeshk dhe bajame. Ullinjt janë të pasur me vitamin E dhe antioksidant të tjerë të për të fuqishëm. Studimet tregojnë se ato janë të mira për zemrën dhe mund të mbrojnë kundër osteoporozës dhe sëmundjeve të këqija. Yndyrat e shëndetshme në ullinj nxirren për të prodhuar vaj ulliri, një nga komponentët kryesor të ditës tepër të shëndetshme mesdhetare. Ullinjt shijohen gjithashtu në sallata, sanduiqe dhe në pica. Disa ullinj të papjekur janë të gjelbër dhe bëhen të zinj kur piqen. Të tjerë mbeten jeshil edhe kur piqen plotësisht. Në rajonin e Mesdheut 90% e ullinjve përdoren për të bërë vaj ulliri. Ullinjt përmbajnë 115 deri në 125 kalori për 100 gram ose rreth 59 kalori për 10 ullinj. Elementët ushqyes për 100 gram ullinj të papjekur dhe të konservuar janë kalori, proteina, karbohidrate, sheqer, fibra, yndyra të pangopura dhe të ngopura. Ullinjt gjithashtu përmbajnë 11 deri në 15% yndyrë, 74% e së cilës është acid oleik, një lloj acidi yndyror mono të pangopur, është përbërësi kryesor i vajit të ullirit. Acidi oleik është i lidhur me disa përfitime shëndetësore duke përfshirë ulljen e inflamacionit dhe zvogëlimin e rrezikut të sëmundjeve të zemrës. Mundet gjithashtu madje të luftoj edhe sëmundjet e këqija. Ullinjt klasifikohen fruta me bërthamb të të njëjtës familje botanike me qershit dhe pjeshkët. Ullinjt jeshil mblidhen në fillim të sezonit të vjeshtës, ndërsa të zinj kur të jenë pjekur plotësisht. Të dy llojet konsiderohen të pasur me yndyra të shëndetshme për organizmin dhe këtu ju do të mësoni një listë të përfitimeve më të rëndësishme që merrni nga konsumimi i përditshëm i ullinjve. Përmirësojnë shëndetin e kockave. Një studim i fundit sugjeron se vaji i ullirit parandalon humbjen e masës kockore, ndaj konsumimi i ullinjve është shumë i rekomanduar për kocka të forta. Ullin kolesterolin. Acidet yndyrore të ullinjt ullin kolesterolin e keq dhe rrisin kolesterolin e mirë, largojnë dhimbjet. Studimet kanë treguar se ullinjt ndalojnë zhvillimin e enzimave përgjegjëse për shfaqjen e inflamacionit dhe dhimbjes. Antioksidantët. Ullinjt janë gjithashtu një burim i shkëlqyer i biofenoleve. Këto antioksidant arrin që të parandalojnë akumulimin e kolesterolit në enët e gjakut. Janë të pasura me baktere të mira për stomakun. Ullinjt përmbajnë laktobacillus, një nga bakteret më të mira për stomakun. Sa më shumë baktere të mira që të keni në stomak, aq më e mirë do të jetë tretja dhe aq më pak inflamacion do të keni në organizëm. Efikase kundër rrudhave. Ullinjt përmbajnë acid oleik, i cili e mban lëkurën tuaj të butë dhe të shëndetshme. Në fakt, ngrënia e ullinjve përmirëson gjithashtu paraqitjen e lëkurës dhe largon në rrudhat me të paktën 20%, ulë rrezikun e diabetit dhe mbipeshës. Këto fruta me bërtham janë të pasura me yndyra, mono të pangopura dhe ulin rrezikun e shfaqjes së diabetit, gjithashtu edhe atë të mbipeshës.
Kjo e mirë vjen në qoftë se ju konsumoni ushqime të pa indyrshme dhe zgjidhni ulirin dhe nën produktet e ti. Ulin oreksin e tepërt, ulin të gjithashtu përmbajnë acide yndyrore monotopangopura që nga dalsojnë tretjen dhe stimulojnë hormonet të cilat janë përgjegjëse për të informuar trurin që jeni të ngopur. Konsumimi i ulinve është i rekomandueshëm sa më shpesh që të jetë mundur. Ulinjt janë një fuqi ushqyese. Edhe pse ato përbëhen kryesisht nga yndyra, ato janë yndyra të pangopura, lloji i njohur për përfitime shëndetësore. Yndyra nuk është armiku. Disa lloje yndyrash, si yndyra në ullinj dhe vaji i ullirit, janë në të vërtetë të shëndetshme për zemrën. Plus, ullinjt janë të ngarkuar me lëndë ushqyese të tjera të cilat janë të mira për ju, duke përfshirë vitaminën E dhe antioksidant. Konsumimi i rregullt i ullinjve mundet që të përmirësoj shëndetin tuaj të zemrës. Shumica e planeve ushqimore të shëndetshme ju inkurajojnë të përdorni vajin e ullirit si vajin e preferuar të gatimit. Vaji i ullirit gjithashtu përmban acid oleik, i cili potencialisht mund të rris kolesterolin tuaj të mirë, ul presionin e lartë të gjakut. Mbushja e ullinjve mund të jetë një lëvizje e mirë edhe për zemrën tuaj, pasi ullinjt të gjithashtu përmbajnë acid oleik. Ju ofron yndyra të shëndetshme. Dieta shumë e lavdëruar mesdhetare promovon ngrënien e yndyrave të shëndetshme duke përfshirë ullinjt si edhe vajin e ullirit. Yndyrat kanë më shumë kalori se sa karbohidratet ose proteinat, por kur bëhet fjalë për shëndetin e zemrës, lloji i yndyrës që hani është shumë më i rëndësishëm se sa sasia. Ullinjt janë shumë të popularizuar në shumë popuj dhe përdorimi i tyre daton shekuj më parë. Ata për gjatë kohës janë të konsumuar si një ushqim shërues për shumë sëmundje, edhe studimet e fundit kanë gjetur një numër të madh të përfitimeve shëndetësore që japin ullinjt dhe vaji i tyre. Ullinjt eliminojnë gjithashtu kolesterolin e tepërt në gjak. Ullinjt kontrollojnë presionin e gjakut. Ullinjt janë një burim i mirë i fibrave ushqyese, si një alternativë për fruta dhe perime. Ullinjt janë një burim i madh i vitaminave E. Ullinjt veprojnë si një antioksidant duke mbrojtur qelizat. Ullinjt zvogëlojnë efektet e sëmundjeve degenerative si që janë tumoret Alzheimer, benigne dhe malinje, duke përfshirë venat më varikoze, më pak serioze dhe dëmtimet e dhëmbëve. Ullinjt ndihmon gjithashtu në parandalimin e mpikses së gjakut që mundet të çoj në infarkt miokardi ose trompoz të thellë në ven. Ullinjt mbrojnë membrana qelizore kundër sëmundjeve të këqija. Ullinjt janë në mbrojtje e madhe kundër anemis. Ullinjt gjithashtu rrisin pjellorin dhe sistemin riprodhues. Ullinjt luan një rol të rëndësishëm në ruajtjen e një sistemi të shëndetshëm imunitar, veçanërisht gjatë stresit dhe sëmundjeve kronike virale. Dhe në këtë rast, këto përfitime nuk ishin të mjaftueshme. Ato janë gjithashtu një nxitës i madh. Ullinjt janë një ushqyes dhe janë të pasur me përmbajtje minerale si natriumi, kaliumi dhe njëkohësisht magnez, hekur, fosfor dhe jod. Ullinjt sigurojnë vitamina esenciale dhe aminoacidet. Ullinjt gjithashtu përmbajnë edhe acidin oleik, i cili ka veti të dobishme për të mbrojtur zemrën tuaj. Ullinjt përmbajnë njëkohësisht polifenole kimike natural që redukton sistemin e stresit oksidativ në tru, pra përmirëson gjithashtu
kujtesën tuaj deri në 25%. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.